Dërsa maksimalja shënon në, në Gostivar, Tetov dhe Shkop me 8 gradë Celsius. Pashdojmë të shojmë temperaturat në Macedonin e Veriot edhe gjatë ditë së nesërme, ku pritë të ketë një mod të qëndrueshëm dhe stabil, minimalja shënon në, në Kumanov me 0 gradë Celsius, ndërsa maksimalja në Gostivar me 11 gradë Celsius. Shrojmë temperaturat në kontinentin Europian edhe më gjere, kemi minimalën në qytetin e Oslos, minus 3 gradë Celsius, ku ati tash kemi vetësereshe të shumë të atë borës, ndërsa maksimalën e kemi në Athin me 17 gradë Celsius, Athin a një ndër qytetet më të ngrata dhe me motin më të qëndrueshëm dherë në një pik të saktuar dherë him në fazën e dimret. Vashdojmë temperaturat i shojmë edhe për ditën e nesërme në kontinentin Europian edhe më gjerë. E kemi përsëri minimalin në qytetin e Oslës që shënon me minus 5 gradë Celsius, ndërsa maksimalin e kemi përsëri në Athin që shënon me 18 gradë Celsius. Kontinenti Europian tashmë veç ka rën në ndikimin e erërave të ftota vërjore, këshu që edhe pse kemi intervale djelore të her pas her gjatë ditve, masat e ftota aerore do t'i kemi gjithmonë prezente. Ka që kisha përsa i përket prezentimit të motit. Pa dhe mirë, shumë e mirë.